Sot është një ditë shumë e veçantë, 27 janari është dita e kujtesës botërore. Dhe kam parë që pothuajse në gjithë globin ka patur ceremoni për kujtimi, ishte një ditë më parë dhe në parlamentin e Shqipërisë, dhe secili nga antarët dhe nga personat se cilët e morën fjallën shprehën refuzimin në të jesaj tragedijet madhe njerëzore që ka qenë holokausti dhe vitet më të erëtat njerëzimit. Absolutisht i bashkohemi kësaj dite për të mos harruar, dhe ne themi kur më. Por ndërkohë ne kemi një holokaust tonë. Ne kemi holokaustin e furave dhe grave, fëmijëve, pleqve dhe plakave të çamërisë, të cilët u dogjën, të cilët u shpronësuan, të cilët u dëbuan nga dheu i tyre dhe sot askush nuk ka guximin, le të flasim nga krerët e lartë politikës, të kuptoj që kjo është një plagë e madhe kombëtare dhe nuk i përket vetëm komunitetit çan.